Më rikthyer në studio, sekondor anonçova, kam në një lidhje të drejtë për drejtë me studion, zotin Skënder Minxhozi për të komentuar zhvillimet politike. Mirëmbrëma Minxhozi. Do duhet të ndalem të zhvillimet nga opozita. Fatmir Mediu, kreu republikan, ditën e djeshme mblodhi asamblen kombëtare të partisë së tij dhe foli për gjendjen në cilën opozita i gjendet dhe faj në fakt pikërisht e kërkoi brenda opozitës. E para tha që federata që duhet të krijonte, që duhet sillte një bashkim, as u krijua dhe praktikisht bashkimi nuk ka ndodhur. E dyta tha që vijon e njëjta skem brenda partive, pra partitë të kryetarëve që mbeten brenda atyre interesave të vogla që shkojnë deri mandati i tyre dhe as bashkohen dhe as i hapin rrugë për të rinjtë të cilët mund të bëhen pjesë e këtyre partive. Si pe këto deklarata ato me diu dhe në çfarë gjendje është opozita sot dhe ç'a mund të prodhoj? Sinqerisht, Vjollu, nuk e kuptoj se si politikan me karrierë kaq të gjatë, por edhe me konsum kaq të madh, si Fatmir me diu, mund të flasin për të tretët pa folur për vetën. Këtë lloj sjellje, këtë lloj qasje, ndaj nevojës urgjente që opozita ngushtësisht dhe gjithë elita politike më gjerësisht ka për rinovim, pra unë shoh këtë lloj qasje si njërin ndër shkaqet kryesore ku politikanët drejtues dhe jo ata që janë në nivelet e dyta dhe treta, sillen në mënyrë të tillë sikur çdo gjë negative prek gjithë reston e klasës politike, por jo zyrat e tyre, jo poltronin e tyre. Kjo është ajo që fjala vjen në PD kur rikthye Berisha, por edhe kur ka qenë Basha, për flitej si nevoja për hapjen urgjente të partisë, ku me fjalën hapje, me konceptin e hapjes, nuk kuptohej nga zyra e thjeshtë e rojes, së godinës, e deri të gjithë nën kryetarët, përveç një zyre në gjithë godinën që është ajo e kryetarit. Kjo është, e thënë me fjalë tjera, parti si kjo e Mediut, parti e Metës, parti e Bashës, parti dhe më të vogla, por naturisht që fenomeni nuk lë pa prej kur të më dhatë, por ato justifikohen se kanë vota. Po këto të voglat më spari, do të thoja, mund të bëjnë sa duan riorganizime, mund të mbledhin asamblet kryesit, mund të kërkojnë federata. Problemi vetëm që këto kanë është ai që ka qenë për 30 vitesh. Të formulojnë ose të përpiqen të influencojnë që të mbledhin të formulojnë një ligj të tillë elektoral që ato të mbeten në fushën e lojës edhe një ditë pas zgjedhjeve. Dhe pikërisht me që flasim për zgjedhjet, unë partinë e Mediut, po edhe të Metës, edhe të Bashës më. Dhe të gjitha partitë tjera më të vogla, unë i shoh në një risk të madhë zhdukje elektorale, sepse betejë do të bëhet e fort, opozita është e përçarë, maxhoranca ka një super pushtet cilën do të apërkthejnë në vota me sa duke të zjetë e arshme, dhe Berisha është i pa mundur që t'i ndimoj isha aleatët dhe t'i vjetët në cilët dhe me diu. Për ndaj, unë nuk shoh se ka një problem në krimin asaj federatës që thot me diu, unë kam dëgjuar emra alternativ që partitë e vogla po përpiqen të avancojnë pranë Berishës së Bashës sa i përket kandidatit për kryeministër, por për sa kohë që Berisha vazhdon të shoh ëndra me kanditim si kryeministër dhe fitore madje edhe zgjedhjeve, dhe ëndra të tilla i sheh në mënyrë pak më modeste të kamufluar edhe vetë Basha në kandidatës të fora, unë mendoj që këta kandidat në zero shanse për të avancuar në moment kur rithemelimi, partia zyrtare dhe më pas gjithë partitë e tjera të vogla ndahen jo të kemëri kërën për njësit, ndahen gjëra matore, saj përket pushatës ashme një përkallë. Pra e shokë, është një situatë ku krerët politikë të tjera gjëra thonë, dhe vetë kriza të tjera gjëra kërkon që të bënë, dhe që nuk po bënë. Bashkë pëse së bënë? Me gjithse, okej, janë të përqarë edhe brenda vetë partive. Mund shojmë rithemelimin me partinë demokratike, partia e Liris, po ashtu është të përqarë kremantin e pamë që doli sot nga kryesia e kuvendit dhe jo nga partia e Liris për shkak të problemeve me presidentin e kësaj force politike, bashkë pëse nuk bëhen, duke qënë se jemi barë zjedive. Si jemi aqë largë sa që mund të duket. Faleminderit që pas pyres dhe përgjigjen, sepse realisht është kjo situata, kur rithemelimi nuk bashkohet me Lulzim Bashës për shkak të simboleve, për shkak të Amerikës, për shkak të SPAK-ut. Ilir Meta nuk bashkohet me Berishën për shkak se
nuk i kanë të qarta termat mbi të cilat ata duhen bashkuar, dhe për shkak se Ilir Meta në anën tjetër me Lulzim Bashën është prishur për gjëra shumë të thella, sepse edhe gjuha që përdorin mes tyre është e tillë. Partitë e vogla nuk janë fare radar, ato përpiqen, siç ishte edhe rasti me Diut që ju treguat, përpiqen që të bëjnë diçka, por kanë të pamundur pasi e shohin që treshja trekëndshi Reali Bermudës brenda opozitës Berisha Meta Basha i kanë humbur koordinatat dhe nuk mund të bashkohen më. Pra është një situatë ku marrja peng e partive tradicionale, siç është dhe rasti i zotit Mediu, nga kryetarët historik, mbyll atë që është procesi që për mendimin tim do të hapte rrugën jo vetëm për bashkimin, por edhe për një rifillim të ri të gjithë opozitës. Do të hapte rrugën vetëm procesi i largimit të elitave, të cilat janë super konsumuar dhe nuk mund të japin më asgjë, por duhet të hapin rrugën për një brez të ri politikanësh, të hapin realisht dhe jo duke i ftuar këta të rinj që të jenë servilët e tyre dhe t'i klonojnë ata politikisht, që edhe të rinj thonë atë që kanë thënë dhjetët. Pra, është një situatë ku bashkimi është i pamundur, jo vetëm i pamundur, po edhe i pavlefshëm, se po të bashkohen tre personat e sipër cituar, plus edhe kryetarët e vegjël, ju garantoj se do të ishte një bashkim humbësish dhe jo një bashkim që do të garantonte shanse fitore. Të gjitha sondazhet e tregojnë këtë. Zotrinë fjali lexojnë sondazhet, i kanë të qarta fare mirë si e mendon shqiptari i thjeshtë atje poshtë, nëpër qytete, nëpër fshatra. E din se ç'i mendon ai për opozitën, për qeverinë. Raportet e forcave i kanë shumë të qarta. E din dhe se çloj po luan spakun mes. E din dhe që lista ka spaku për të zauruar prej këtu e të sjedhë dhe sa mund të dëmtoj kjo edhe qeverin dhe opozitën. E din që mendojnë ndërkombëtarët. Pra, i din të gjitha ato që duhet din. Problemi është se nuk bëjnë ato që duhet bëjnë. Pra, që të drejtojnë një herë vetë me këto 34 vjetë, gishtin të këtë vetja, të larkohen dhe t'i hapin rrugë. E vërtet, një procesi shumë të vështirë të sfiduar, si që është aji i gjetjes e një të shqititri, por që është i vetëmi shteg për të evituar këto fenomeni dhe shumëtuar asik pyri këthimit për ishës që është një super në krohur, gjithashtu edhe Meta pas presidencës që rikëthehet dhe fut dhe hap një shërë publik me bashkëshorëtën për kokën e partijës. Pra, këto janë shëtoj që nuk i duhen opozitës sot, me dhe pikri shtojnë gjasin. Këti, si e keni ju idenë, unë nuk arri do të ta kuptoj këtë, përveç se ati shpjegimi që avin tjithë qytetarë të tjeshtë që thonë se për këta zotrinjë ka pak rëndësi se që fat do të kenë formacionet që ata kanë themeluar, a që për pak se që fat do të kenë votuës të opozitës, kanë halë vetëm fatin e të personal. Ta një që s'kam plan të largohen, besoj kemi kuptuar të gjithë, se Berisha është izoluar, po bëhen 6 muaj vash-a-vash, në Mosgaboj në datën 21 qershor, rezikon të umbazë mandatin e deputetit, por vazhdon të jetë drejtues i rithemelimit që nga balkoni. Berisha pati një lloj shpagimit vogël brenda partisë, sepse a i që quhet grupimi i tretë në Podoqin, pra që nuk ishte edhe asë me Bashën dhe asë me Berishën, praktikisht vazhdon të jetë kundër Bashës, por bëhë me Berishën. Dhe a i që së brëndëshmi mund të konceptoj si një fitore e vogur, sepse më përdoj ka shumë kohë, bëmbinit e katë që rëftohet për të fituar brënda bordi partijës dhe për të fituar gjithë teritorin e Shqipërisë. Dhe ndoshta Berishës me moshën që ka dhe me halët që ka dhe me izolimin politik që ka dhe fizik që dhe ndoshta mbajtja e ti kuadratin njerëzish lidhur pas vetes, me atë knejsi në meskine që pas 6 muajsh do tullet, do marrë laps dhe letër dhe do thotë, X-i do t'jetë në list, Y-i nuk do t'jetë. Ky është buri mirë dhe t'a vendosin këtu. Kjo zonja është projek, jo forte mirë dhe nuk bëndë dhe s'pa e vendosin këtu. Pra Berisha e ka në kontrol lodrën e ti politike. Puna është se nuk, kjo lodrë që ka nuk është e mjaftushme që të sjellë atë që kërkon opozita dhe që është rotacioni. Kështu që problemi Berishës edhe për mandatin është relativ, unë besoj që ajo është pajtuar me fatin tani, dhe nuk është se pret t'i qka pret dhe në zgjedhje, do mundohet të ricikloj vetën duke u kandiduar në zgjedhje, pasi të ketë ruajtur gjatë këti viti që në ndaj nga zgjedhje, rolin dominuës dhe t'i ketë gjithë të azotritë, për mënda me lartë, t'i ketë pas vetës, t'i ketë në nërdrat e ti. Besoj se kjo, do më thëmë, kjo i mjafton për momentin. Se që ndohet pas zgjedhje dhe pastaj, kjo është diçka tjetër e do të bisedohet, duhet folur në një moment të dytë me shikrëndorë.
Ndërko Berisha ka thirrur protest ditën e njëjtë, këtë herë para parlamentit. Do kërkojnë dorëheqjen e Ramës, pastaj do kërkojnë, do ngrenë më saktë qeveri teknike dhe më pas do shkojnë edhe në zgjedhje të parakoshme. Ky është plani. Ne kemi parë disa protesta, ose më saktë çdo të martë kemi parë protesta që në fakt kanë qenë të lokalizuara para bashkisë. Çka kanë prodhuar deri tani? Protestat e opozitës. Jam pak si shumë si kërkesa, nuk të duken do në thënë që brenda një proteste të zaurosh gjithë të gjëra, pra të largosh Ramën, të bësh qeveri teknike, të shkosh në zgjedhje, etj, etj. Spari protestat e opozitës duhet sigurojnë pjesëmarrje, sepse edhe pjesëmarrjen e kanë pasur, siç ju, si gazetarë dhe ne të tjerët e kemi parë, pjesëmarrja ka qenë modeste, si tek bashkia, ashtu dhe tek kryeministria. Protestat kanë qenë gjithmonë protesta të importuara nga rrethet. Megjithëse është e habitshme se si mund të kërkosh protestues nga Saranda dhe nga Shkodra, ndërkohë që këtu ke një qytet me gati 1 milion banorë, por me sa duket, kjo është sfida. Sfida është që të nxjerrë njerëzit në shesh. Që të rrezojnë Ramën, kjo pastaj është diçka tjetër, sepse kanë provuar prej vitit 2013 të rrezojnë dhe nuk ja kanë dalë. Akuzojnë Ramën për atë intervistë që dha me Raj 3, dhe akuzojnë, shikoja sot në shtypin e Tiranës, akuzojnë sepse nga ajo godin ku a i ka takuar si që akuzojnë opozita mafiozët e tjerë, si që ata citojnë edhe një media të huaj, ndërko që ajo godin ka qenë epicendra e krizave shqiptare shumë të rënda, gjatë 33 viteve dhe aty kanë hyrë shumë persona që nuk duhet hynin. Është një list shumë e gjatë dhe për fatë keqë, është pjesë dhe opozita kërë ka qënë maqërantës, që ka pasur flirte me personat të pa dëshërushën në formatet saktuara, plus që nuk besoj se një intervjist të kryeministrit me një media të huaj, dhe kemi të bëmi një kryeministrit cili intervjist e gjithë ditën, ka dhe podcastin e ti, të mund të shërbej si një kauz për të arrëzuar qeverin dhe për të kaluar qeveri teknike. Më duket krejt e pa... Më duke një kaos kalimtare e kapur nga Berisha si ato që edhe shtë të ditë. Në Gjozi, falimderit që ishëm e mua. Falimderit.